Zgjidhja së premtës ka shënuar edhe mbylljen e procesit të dorëzimit të kandidaturave për postin e trajnerit dhe drejtorit sportiv tek Vllaznia. Burime pranë klubit Shkodran bëjnë të ditur se numri atyre që kanë shprehur interes për këto dy poste është i konsiderueshëm. Megjithatë, nuk janë bërë ende publik emrat e tyre, por ndërkohë në median e shkruar është bërë fakt i kryer emërimi i Vjoresin Sinanit në postin e drejtorit sportiv të Kuqe Bluve. Vet Sinani në një prononcim për televizionin Rozafa është shprehur se pavarësisht dëshirës për të kontribuar për këtë klub për shkak të disa angazhimeve dhe detyrimeve të tjera, për momentin e ka të pamundur të punojë pranë klubit të futbollit Vllaznia. Nga ana tjetër, emri Hasan Likës konsiderohet më i mundshmi për atë të trajnerit të ardhshëm të kësaj skuadre, por në fakt kjo nuk mund të konsiderohet e kryer, siç e pa të bërë të ditur edhe vetë administratori i ri klubit Suad Lici. Do të jetë një komision i gjerë, ai që do të shqyrtojë të gjitha kandidaturat e mundshme për këto dy poste, e mbase mund të jetë i nevojshëm edhe votimi për të përzgjedhur fituesit. Kjo në fakt është hera parë që ndodh në një mënyrë të tillë, duke mos vendosur një apo dy drejtues për këto emërime. Mbetet ndërkohë për të parë se kur do të zhvillohet mbledhja për shqyrtimin e këtyre kandidaturave dhe më shumë mundësi do të jetë shtuna dita kur ky proces duhet të marrë fund. Ideja është që nga fillimi i javës tjetër, pasi të jetë zgjedhur trajneri i ri, skuadra të dalë në fushën e stërvitjes për të nisur përgatitjet. Janë shumë enigma që presin zgjidhje, megjithatë çdo ditë më shumë duket se Vllaznia e re gradualisht po nis të marrë formë.